Të dhurosh gjak nuk është ndonjë akt heroik apo diçka jashtëzakonshme. Të dhurosh gjak është një akt fisnik për të ndihmuar dikë që të jetojë sa më normalisht. Të udhëhequr nga ky parim, studentët e Universitetit Aleksandër Gjuvani kanë asistuar në një seancë dhurimi gjaku të organizuar nga kryqi i kuq Deg Elbasan për fëmijët dhe njerëzit talasimik që e kanë të nevojshëm transfuzionin e gjakut. Ti sa po dhurove gjak, ke probleme apo ndjen ndonjë shqetësim? Jo, asnjë problem. Është era dytë që dhuroj gjak. Dhe e dhuroj edhe për humanizëm, po edhe pse bën mirë mua vetë sepse jam sportist dhe merr me sport. Je njohur me efektet pozitive që ka dhurimi? Po, po. Të dhurojnë gjak sepse ka shumë fëmijë që ka nevojë për gjak dhe nuk ka asgjë të keqe të dhurosh gjak. Është humanizëm. Pse vendose të dhurosh gjak? Mendoj se të gjithë duhet jemi të barabartë, domethënë, edhe ne që kemi më shumë mundësi t'i ndihmojmë ata që nuk kanë. Siç janë fëmijët që kanë nevojë për gjak. Ne që jemi më mirë me shëndet, të dhurojmë sa më shumë gjak edhe t'i gjendem pranë të gjithë fëmijëve që kanë nevojë. Dhurimi gjakut mund të zbulojë probleme të shëndetit të dhuruesit për të cilat ai mund të mos jetë në dijeni. Mjeku shprehet se të gjithë dhuruesit i nështrohen disa procedurave përpara se të jepet konfirmimi për dhurimin e gjakut. Dhurimi i gjakut nuk jep asnjë efekt anësor nëse dhuruesit janë të shëndetshëm, pra i përgjigjen me korrektësi atij pyetësori që ne kemi përgatitur, nuk ka absolutisht asnjë efekt anësor dhurimi i gjakut. Ka shumë teori që flasin për një infektim, për shembull, dikush ka frikën se mund të infektohet duke dhuruar gjak. Kur nga ana tjetër është e kundërta, ai dhuruesi mund të jetë infektuar dhe të infektojë të tjerë sepse kitet janë kite sterile, janë kite franceze dhe angleze. Një ndër zonat me numrin më të lartë të sëmurëve talasimik vijon të jetë ajo e mizeqes. Shifrat mbeten të larta një lloj si kërkesa për gjak. Mjeku sqaron se dhurimi i gjakut nuk ka asnjë efekt negativ në shëndetin e dhuruesit. Zona e mizeqes ku unë aktualisht punoj është një zonë endemike për talasemin. Aty kemi rreth 130 talasemik që transfuzohen çdo 2 javë. Aktualisht jemi në nivelet 0.9% dhurim për popullsi, pra 9 dhurime për 1000 banor dhe kërkesat janë diku te 1.7. Pra kemi 2 fish nevojë për gjak dhe përmbushet 50%. Bashkimi Evropian ka një dhurim 4%, pra 4% e popullsisë dhuron gjak. Problemi është në Shqipëri ne duhet të transformojmë të gjithë dhuruesit në dhurues vullnetar, sepse vetëm një dhurim 100% vullnetar mund të jetë i sigurt. Unë i bëj thirrje gjithë popullsisë, kryesisht rinisë, sepse rinia ka një gjak më të sigurt, duke qenë se janë të vaksinuar pas vitit 1995, është futur në mas vaksinimi për hepatitin B, dhe i bëj thirrje të gjithë studentëve moshës së re, domethënë nga 95-a e mbrapa që të dhurojnë, sepse dhurimi i gjakut është një akt human, akt solidariteti, gjaku provohet në vazhdimësi dhe nuk ka asnjë efekt anësor dhe mund të shpëtojmë shumë jetë. Të dhurosh gjak do të thotë të bësh një akt solidar dhe të japësh dikujt mundësinë për të jetuar normalisht.